Fituesi I shtëpisë të famshme në Kosovë, Lumbard Salihu, ka treguar disa nga arsyet se cilat mendon ai që e kanë bërë atë të jetë fitues I çmimit të madh për 124.000 eurove. Lumbardhi ka thënë se ka treguar durim dhe kulturë në lojën e tij. Nga dita e parë, unë kam ra, jam zgju, nuk jam dorzuar asnjëherë, kam krijuar dinamikë dhe kam luetur lojën e drejtë, kështu që kam treguar dhe kulturë, ka thënë Lumbard Salihu. Nga ana tjetër, ju rikëtojmë se Lumbardhi po e shijon lidhjen e tij me Kaderin dhe normalisht edhe famën që po gëzon pas fitimit të shtëpisë më të famshme në Kosovë.